Babi dhe mami nuk i din. Francesca rëfe me slotësh për çrregullimin psikologjik. Francesca Morati, banorja e Big Brother VIP 3, ka rëfyër ditën e sotme një bulin për çrregullimin psikologjik, të cilin ka kaluar vite më parë, por që ka vuajtur shumë. Me slotësh, Francesca rëfeu se nga komentet bulizuese urrente veten dhe se kjo detyroi të binte pre e bulizmit apo edhe fenomeneve të tjera psikologjike të cilat i la pasoja dhe gjendjen e saj emocionale. Deklarat nga fjala e saj. Dje kisha lejuar abuzuzve të më mbushtin mendjen se unë nuk kisha vlera. Familja nuk e dinte. Kur u largova nga shkolla, aty kuptova se po abuzoja me veten time. Më kisha thënë vetes stop, sepse mami dhe babi nuk meritonin të kishin një vajzë të smur. Bashkëshorti më ka dhënë një suport dhe mbështetje shumë të madhe. Mami dhe babi nuk e din, nuk kam dashur t'i rëndoj. Nuk dua të më shohin në një mënyrë tjetër. Nuk e meritoj t'u shpërblej në këtë mënyrë dhe nuk mendoj se sa keq do të ndiejë mami. Do të ketë gjithmonë njerëz që na duan dhe të na shtypin. Ka dhe persona që nuk na duan. Dashuria për mua më ka shëruar shumë plag. Ka rëfyer kështu Francesca.